Nuk ka asnjë garanci se fusha e bregut të madhës në Lezhë nuk do të përballet me përmbytje gjatë stinës së dimrit. Investimi në hidrovorin e Talës nuk ka përfunduar ende. Një vit pas kadimit afatit për mbylljen e punimeve dhe shtimin e kapacitetit thithës së pompave, nuk ka asnjë garanci se ky hidrovor do të jetë gati gjatë stinës së rreshjeve. Kjo situatë nuk ka përbërë shqetësim për autoritetet përgjegjëse, ndërsa banorët e këtyre zonave duhet të përgatiten për të përballur vërshimin e ujrave nga kanalet kulluese dhe përrinjt malor që vërshojnë drejt fushës së bregut të madhës. Komunat Shënkoll, Zejmen dhe Fushku që do të jenë më të prekurat nga mos funksionimi plot i hidrovorit të Talës, pasi dhe gjatë dimrit të shkuar këto zona u përballën me përmbytje. Kjo për shkak se pompat ekzistuese të këtij hidrovori nuk kanë përballuar prurjet e shumta të kanaleve kulluese. Krahas mungesës së pompave të reja, të cilat ende mungojnë në hidrovorin e Talës, gjatë investimit u hoqën edhe dy nga pompat ekzistuese, duke krijuar jo pak probleme. Ndërhyrja emergjente gjatë dimrit që shkoi për rivendosjen e një tjetër pompe ndihmëse në këtë hidrovor nuk i dha zgjidhje përfundimtare problemit, pasi i tillë konsiderohet vetëm përfundimi i investimit. Janë akorduar mbi 2 milionë euro për të dhënë zgjidhje përmbytjeve në fushat e Shënkollit, Zejmenit dhe Fushkuqes. Por që sërish me shumë gjas edhe këtë dimër kjo s'do të ndodh, hidrovori nuk ka përfunduar ende.